Futbolli në Shqipëri vazhdon bojkotin. Liga Profesioniste konfirmoi në fillim të kësaj jave se nuk do të kthehet në fush pa plotësuar 4 kërkesat ku prioritet ka ligji për sponsorizimet. Nga foltorja e kuvendit, deputeti Fidel Ylli, negociatori ngarkuar nga qeveria për të diskutuar me drejtuesit e futbollit, kritikoi bllokimin e shkaktuar në të gjitha nivelet, por dha sinjale pozitive për zgjidhjen e situatës. Nuk është thjesht Liga Profesioniste, por janë të gjithë ekipet zinxhir të fëmijëve që janë larg fushave. Dhe kjo është një papërgjegjshmëri e Ligës Profesioniste e Federatës së Futbollit që do të bëj politik nëpërmjet sportit. Ne e kemi hequr uzurpimin politik, kemi hequr duart që politika mos ndryshojë sport. Liga Profesioniste ka kërkuar që të ulet me grupin e punës, të ulet me ministrin e financave dhe të jeni sigurt që ne do t'i zgjidhim sepse ky 6% që votuam në parlament nuk është në ato 4 pikat që ka vënë Liga Profesioniste e Futbollit. Duke vlerësuar paketën mbështetëse të sportit me miratimin e ligjit për uljen e taksës mbi vlerën e shtuar nga 20% në 6% për investimet në infrastrukturën sportive, deputeti Ylli theksoi se zgjidhja e problemit të futbollit do t'i shërbejë të gjithë federatave sportive. Pas një muaj bojkot, arrim sot të ulemi në tavolinë që ne të zgjidhim të problemet sportit, pasi duke zgjidhur problemin e futbollit, ne zgjidhim të gjithë problemet e federatave, nuk kemi vajt as me një fush tjetër, por kemi vajtur me sport në Europë. Më 10 tetor u anulua protesta në sheshin për para kryeministrisë për shkak të pandemisë, ndërsa këtë fundjavë duhet të ishte luajtur java e 6 e kategorisë superiore. Gjithsesi, në pritje të sinjaleve konkrete nga qeveria, Liga Profesioniste ende nuk ka njoftuar se cila do të jetë lëvizja e radhës.